Kryeministri në detyr i Malit të Zi, Dretana Bazovic, i kërkon presidentit të sapo zgjedhur Jakov Milatovic të anulloj dekretin e paraardhësit të tij për zgjedhjet e parakushme më 11 qershor. Në një intervistë televizive, Bazovic thotë se Milatovic duhet të mbledh të gjithë aktorët politik dhe së bashku të përcaktojnë datën e re të zgjedhjeve. Mund të jetë në fund të qershorit, përpara sezonit. Çështja është se presidenti legjitim dhe deputetët legjitim mund të përcaktojnë bashkërisht datën e zgjedhjeve. Nuk mendoj se është mirë që Djukanovic të shkarkoj deputet kështu, është e papranueshme. Ish presidenti Malit të Zi Milo Djukanovic pas miratimit të dekretit për shpërndarje në kuvendit, shpalli zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare në datën 11 qershor. Mali i Zi për disa muajsh është në krizë institucionale pas rënjes së qeverisë Abazovic me mocion mosbesimi që nisi për shkak të përplasjes për kompetencat që u lan kishës serbe.